unë dëshiroj me përmend një ngjarje që nuk kam pas hapësirë me përmend ditën e gjumë, vetëm kam aludu e kam lënë për sot ditën e premte, ditën e gjumë në qytetin tonë kemi pas një kuvendi komunal i qytetit Pes ka organizu një përvetor, një akademi përkujtimore, ka qenë 100 vjetori i masakrës Lugut Baranit. Dhe kam qenë i kyqum rreth këtij evenimenti dhe kam pas rastin pak me lexu, për shkak se është kërkuar nga unë me përgatit një koncept për dikënd i cili ka pas rastin aty me fol, me marr fjalën, dhe u detyrova me i hap disa libra dhe me bë disa hulumtime në internet për këtë datë madhështore që me të vërtetë jam ndi krenar edhe po kam dëshirë me shpalos këtë histori para juve. Dhe në momente kur lexojsha disa ngjarje, më kujtoheshin edhe rastet e sahabeve, vallahi. Edhe pse sahabët janë të pakrahasueshëm, shpesh herë kum pa dha ajete të Kur'anit në ngjarje në ndodhit e popullit ton. Në vitin 1912, kur ka ardhur mali zi edhe e ka marrë rrafshin e Dugagjinit, ka qenë në të kohë kral Nikola, mbreti i malit zi, dhe ata kur kanë hi në rafsh Dugagjinit, kanë fillu me metodat ma barbare, me metodat ma të egra, me terrorizu këtë popullat. Kanë fillu në aspektin, tashun për i përdori termat e kohës tonë moderne, në aspektin e siguris, e kanë ndryshu aspektin e siguris, kanë ardhë gjandart e malit zi, edhe shkijet që jonë konë. Në aspektin juridik, jonë mundu me instalu gjykatat e tyre të padrejta, burgjit e tyre famkeqe. Pastaj, në aspektin ekonomik, e kanë plashkit popullin. Deri sa kanë provu edhe me në ndru fen. E kanë përdor konvertimin e dhunshëm duke përdor metoda barbare. Prej metodave maq njërzore, vetëm me i detyru, me ndru fenë. Kur kanë mbrim në barant e përmë, po du me ju tërgu për një njari për 14 shëhida, që ne ishim aty, nga se i pari komunës e kishtë ndërtu një përmendore dhe e zbulum, është shumë interesant rasti atyre 14 shëhidave. Janë të disa familje, janë familjes Gashi, familjes Krasniqi, familjes Berisha, dhe disa të tjerë, kryesisht Lugut Baranit Epërm, pastaj të fshatit Poqest, pastaj të fshatit Kryshec, e të fshatit Turjak, e kështë më radhë. I kanë marë këta 14 bura, kanë qëllu dhe do musafire ketë kër i kanë marë. Një burë kanë shku në shpine një farë burit që kishë pas emrin Hazir Alia, familjes Ptaraku. A i kishë qenë si me thonë krye plaku i Lugit, i Baranit Epëm. Po se kanë gjithë, kur se kanë gjithë këtë Hazir Alin aty, e kanë marë djalinë, e kanë marë një nipe, edhe ju vjen haberi, thotë Hazir Alia është në Kryshec. Shkojnë atje e gjojnë e marin aty. E hinë edhe një familje tjetër, një familje që tashme i kam i harova dhe emrat, edhe ju thojnë, a pëtoni me ndru fenë? Ata nuk dojnë me ndru fenë. Fillojnë me i shti nujtë ftofte, fillojnë me i rehe, fillojnë me i maltratu, deri sa kur e shohin që ata s'po dojnë me ndru fenë, thojnë nisjani me i qelë vorët, se cilin le ta qelë vorin e vetë. Pra, këni kohë nëse dojnë me ndru fenë. Deri sa ata e ka hopë se cili prej ty në vorin e vetë, edhe i kanë vratë të 14-tit. Edhe, insha Allah, kanë shku shahida, insha Allah të ala, se kanë shku për me erujt dinin, edhe mos me ndru identitetin, se ju kanë thonë heke plisin, edhe bon kryq. E kanë pas atë kapuqin ata, nëse zgaboj i thënë shajkaq, apo? Shajkaq, nëse e vendos ti kapuqin e tyre, atëre ajo konë, o konë si me thonë shaj edhe simbol që ti e këndru fin i e bo shka edhe me bo kryq. Kur ka ndi populli në Lugut Baranit
që i kanë masakru këta 14, në të kohë ka qenë bajraktar në luftë baranit, ka qenë një farë Ali Bajraktari. Pivranocit. Një farë babgjyshi i qëti që i ka ble shtëpinë e mallnave. Një farë, kjo e ka emrin Hajdar, po e ka ndru e ka ble Hari. Hari se është ku i ri atë në Amerike, Hajdar që shme thonë, Hari jam të. Buri mirë, e ka ble shtëpinë e mallnave, ka ble, ka biznis, ka jep kontribut, me të vërdet ka jep kontribut, thonë, unë nuk e një me e pa, ka jep kontribut para luftës, në kotë luftës, është të vërdet se ka jep edhe këtë kontribut me disa shok, edhe për me rindërtu gjamin e Vranocit, ka një pare, kur është djek gjamin e Vranocit, Allah u ishë përblet. I kam le edhe i plesht të katundit, ka thonë, po donë me nashku populli poshtë, veç që kjo Ali Bajraktari shumë më burë se kjo një pitina. Shumë më burë, se këta këtë musliman. Edhe kjo isha Allah musliman, po ata ta më musliman. Mjen kesë, so në publikisht po flasë, nuk po du, nuk kam asë tendencë, po kore ki babgjyshin burë e musliman, ti me po më smukun që ashtu, na eve na vjen kesë, ti të më po si babgjyshi, ta më. Edhe, qka ndodhë, im ledhë pleçte burrate, thotë po danë me nashku populli poshtë. Në të konë Vranoc kishë qenë hoqë dhe imam një farë Mulla Sherif Krasniqi, një hoqë i pregaditum, dekani i fakultetit biznesit e ka si një farë babgjyshi a katra gjyshi, prej qasaj familje. Dekani i fakultetit biznesit e ka si babgjyshi a katra gjyshi, qasaj familje. Thojnë hoqë, a, dëgjoni që farë musliman të mirë, hoqë, a e kemi gjynate Allahu, nëse i mashtrojmë shkijet që dëna me ndru fen, nësë dëna me ndru fen, po në pej, mu ishim medal dhe i në pej, se në pej në atë kohë kish pas gazetare, kish pas njërës politikës pej Evropës, e Kral Nikola nuk e dike që po bëhet masakër edhe po dojnë me i konvertu dhunëshem. A i kur i ka vrak të 14, i ka thonë kralit, ju kom zonë arme, këta ka ndasht mu bëhë, ka qak i këm vrak. A, mirë i ki bëjë, ki vrak të shdo. Thot e kur dalim pej, e bojmë një protest, bëhët e madhe puna jonë, edhe e hekin, ish paskon një gjandar, një oficer i gjandarve, shumë qafiri madhë, kasapi madhë, Sava Lazareviqi, në popull i njërë, Sav Batarja. Dhe me batare, i ka vra njerëzit, i ka pushkatu, hitë s'kan di. E këmbri. Ha, e këmbri. Qërë haqia, qërë kërë kemi haqin dëshmitarë. Allah vërujtë. Ai hoxha thot, jo mërë nuk o gjuna, nuk o gjuna, edhe shkon këj bajraktari të një shka i garashdecit, i thot edhe ti me nëndimu neve, garashdeci, ka tu një kojnë shkijet, i kish pas një kish, thot në dëna medal dhe impej, ai thot i du 100 lira, o, 100 lira me i mledh në të kohë shumë problem, se fukara, i kishin pas mledh copa, dhe në 80 lira, i shkojnë në Gjakov të një burë, edhe ai 20 lira i jep, edhe ai japin shkaut për adaj mu bo pjesë e këti projekti. Edhe i thojnë këti Sav Batarës, këti qetënikut, i thojnë 3 ditë me na jep ko, dhe i sot mledhe në pleqe plaka, burë e fmije, edhe dona me shku, krejt me ndrufen, 3.000 vetë. Para 100 viteve, 3.000 vetë, numër i madhë, si sot me thonë, 30.000 vetë. Me kuaj e me, kur mbrin në Gorazhdevc, kisha vogel, i shkoni meqem, i dopleqt meqem aty, shumë, i thojnë këti qetnikut Savës, qëre, ishin ardhë popat me ujtë bekum, me isterpike, më bo bajram të ta, që po e ndrojnë fenë. Thot, kisha ju i këka e vogel, qëre tonë këta njerë, tonë këmiletë, atë shkojmë patrikana e ka emnin më të madhë, e letë bot kjo punë me nëmë, ky Sava e hanë forën. Thotë po patrikana, thotë për dy orë, ty kadar të jetë së mbrim dhe imë patrikana. Këta e këshin pas një plan të mrekullueshëm. Ky bajraktari, ky Ali Bajraktari, Allah më shiroft, kësh pas një djalë së Ali Bajraktari. Aj e kish pas bo planin me do burra tjerë, në kryt kolonës e qesin një djalë, nëse zgabohëm emrin e pas ka pas Zenel,
16 vjeqar ja japin bajrakin e malit zi. I thojnë vajeti bajrakun. Po kur mbrin të ura gurit, të ura gurit, apëse një ura gurit, që? Kur mbrin të ura gurit, e merë bajrakun e then edhe e gjunë poshtë në bistritës. Thot edhe aty janis mu bo halakam, për mu sensibilizu qështja, për mu bo pak halakam. Edhe kur mbrin të ura ngurit, a i djali e merë e then bajrakun edhe e gjunë flamurin e malazezve në bistritës. Edhe 3.000 veta, bura, gra, pleq, të gjithë, e qojnë kanigisht të nëllët edhe thojnë, eshhedu en la ilaha illallah, u eshhedu en në Muhammedur Rasulullah, e me plisat barë. Allah, zinqa, aty gjandart, krejt gjandart, apam. Dhe me këshadetin se ndrojnë fenë, edhe plisin se ndrojnë kombin. E të qonë, do gjandart, dojnë me janë gjithë të djalit, del kësen një burë, ja prejnë këtë djali, bum, bum, e më shefin grotë. Dëbohat aty halako me gjandarte, nuk o kjo film, djemë, gjari e vërtet. Pe i babgjushave tonë ka ndodhë, që ku i kemi agjin, dëshmitarë gjallë. Qka? I merë bot halakon, pak e marin këtë djali bajraktarit, sali bajraktarit, thotë, une e këmë si bajrakun. Ata thonë, një mërë tiske, nese, e kapin këto, e kapin edhe një burë tjetër. I rehine, mas disa ditve, edhe këta dytë i vrojnë. Tash këta dytë i kanë vrojnë, i kanë qunë në park në Karagaq, ku është hala sporteve, ku fusha e tenisit, jo në dohoro moqa mbi, aty i kanë pushkatu, tre. Po, qështja e poplit ton e mërë të mbaren, se bëhët e madhe, edhe e hekin atë savë bataren. Vazën, vëllahi, kër i kumë lexu këto ngjarje, sigurisht se ka shumë edhe kronika, më kujtua jeti ku Allahu Dhul-Gjilal në Kur'an thot, min el mu'minin rijalun sadaku ma ahadu Allah alaihi, wa min hum men qada nahbehu, wa min hum men jëntadhir, wa me beddelu të bdila. Allahu në Kur'an thot, pe i besimtarve ka burra që janë të sinqert besin që ja kanë jepë Allah. Wallahi që shtu kanë qenë këta burra. Mëre neve, ku me dit me bu me në ardhë punë azar, bre djem me në prunë që si farë shideti, inshallah Allahu na forcan. Ata babgjyshat tonë, që ato gjyshat tona, ata s'kanë ditë shumë ajete, hadithe, nuk kanë pas me lexu. Po ata e kanë ditë imonin, edhe ka ditë me marë avdes, edhe ka ditë me falë namazin, e ka ditë elhamin, kul vallajn, inna tajna, po imonin e vetë se kanë dru me kur gjohë. Elhamdulillah që u bo kjo ngjarje, bilem në përmendorën që e kanë ndërtu në atjen në baran të epër, nuk pata mundësi me shku për mbra pas e Kalabalok, a këto në Karagaq, aty në plakën përkujtimore, thot, ranë dëshmor për fe dhe atë dhe. Se do dojnë me mëshef këtë punë? Dojnë me mëshef? Komunistat, dojnë me mëshef? Po shkav neve, një prej elementeve esenciale që nga lëftu ka qenë islami, nuk du me gjujtë gur, edhe nuk du mu konë tendencioz se ka pas edhe të fesë katolike që i kanë vra, po gjithë mon në raport me përqindje shumë vogël në raport të musliman. Nëse jo në vra dy katolik, jo në vra 200 musliman. Ha? Na nuk po e mohojmë, edhe nuk dojmë me e nënvlerësu. Mirë po, pse dojmë me mëshef islamin? Pse dojmë me mëshef këtë ngjarje ku këta 16 bura ose 17 bura kanë ra shahida për islam? Edhe ai popull kanë dalë dhe kanë qugishtin, kanë thonë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Pse këta dojmë me mëshef dikush? Pse historia këta se tregon? Të du të me ditë ju, a pëshe, shumica për juve po mdoket se pas këtë ndëgju këtë ngjarje. Se keni ndëgju, du të me ditë sa ngjarje të këtila ka. Sa ngjarje të këtila ka. Por me kalzu që në këtë vend ka pas musliman. Edhe ka, elhamdullah, edhe du të ketë. Nikuj së të i pëlqenë, po vallaj që ka me bo? Që ka me bo, tash na me dekë së mundemi? Me dekë së mundemi, me ikë piktujtë së mundemi? Aty në që si pëlqen, ata let ikin, ose let pajtohen me islamin dhe me muslimanin.